Hejnjerë, që ka, jem Agone, edhe mirë se edhe në shpjegimin e ri të kanalit mësë ma gjithë që mas një muje e qita një shpjegim, edhe pse emrin e kanalit e kom mësë ma gjithë, po nejse, erdhë ma në fund shpjegimi i ri, i cilë është, mas po të ti e ku që tha se, më për që kemë do kësi e minemi. Edhe, mirë se erdhë pra në video në re, që është për trikon Acroaces, ja kum nëna e mërën qashtu, po është triku me indru 4 letra në 4 letra tjera. Kom e tregu pak për historikën mas shpegimit, po njerë kom e ju tregu se qysh me boki trik, pra cëllat jënë teknikat që ju vynë, edhe një të nko disa ide kom e jep mas shpegimit, së qa mund me bot diçka tjetërën me një të një vizi. Kështu që shkojna direkt me shpegimin, edhe intron. Ky trik pra Acroaces, që nuk po dini a gjeni na emër më të mirë, lani na emër më të mirë në komente nëse keni na ide tjetër, po ky trik pra mundën me ndru 4 letra, 4 letra tjera. Edhe ma përpara këmë qitë një video me një trik që të njaj shumë, e ka pas emri Mysterion, që ka bo shenlime, pra e ka nësë shenanigans, edhe pra këtë trik shumë kini vip me pa shpjegimin, po nuk muna me shpjegu se është trik i marketum. Për që ata e kumë bo këtë trik në autobus, tu shku për fërsh Kosovë dhe e kumë menu pra këtë trik, që është kombinimi pikave akrobatike, që e kumë shpjegu të kalumen, edhe është kombinimi një trikun marketum, pra që është i Morph by Patrick Kuhn, që e kam Petrified, edhe i kumë kombinu këto dy trika për me bo që farë mënyre më të letë, të e përdor një teknikë që kom shpegu. Edhe ajo është pra Paintbrush Color Change. Do një me ditë Paintbrush Color Change me bo, linkën e saj kom e do në description, do një pra me mësu me bo një Paintbrush të mirë, para se me kalu të këtë trik. Pra që kjo është pak, kom e kalu pak për historikën edhe pak për inspirimet në fund videos, po njerët kalujna me që shkon mekanika e trikot, mësë një kalujna edhe me do ideja tjera, po njerë e mekanikën e trikot. Kështu që shkojnë e shtash të poshtë edhe këni me po që të shka prej kondit më rapa. Okej, pra, për këtë trik ju vini pako me letra që e keni besi i krejtë, së unë kom i përdor mirajat për këtë shpjegim, për performantë se kom përdor me mento morit, edhe që ka ju vini pra 8 letra në total, pra ju vini 4 letra që keni me i shfaq, edhe 4 letra që keni me i përdor në fund, pra që keni me i ndru. Edhe mundin me përdor qëfar do të letra, nuk jeni të kufizum këto, po që velojna me ndru qikat në pika. Edhe është sa ma mirë me ndru 4 letra ndryshme me 4 letra tjera që kanë kontrast madhë. Edhe letra që janë në gjanari qika dhe krali kanë një kontrast shumë të madhë me pikat. Për që ato i kumë përdor edhe në performance, pra këto 4 letra që kanë mja njësë, me 4 letra që i kena me i përdor ma vonë, edhe që kanë më shfaq, që kanë më ndru në njërë magjike, edhe jëmë pra 4 pikat, edhe pra në kam met edhe një pik tjetër që e gjejmë qëtash. Edhe një sen pra që e përmena dhe ma herët, do një me dit pra me bo edhe Paintbrush Color Change. Pra për juve që nuk e dini se qka është Paintbrush Color Change, Paintbrush Color Change është një teknik ku prej të reshit fletë, mundu me marë, dhe me ndru më 4 shpret. Që është Paintbrush Color Change, që mundën e me bo që shto, pra e kumë shpegu këta të kalumen, mundën e me do në linku në description, apëshe dyshin, ndru në tresh, që u pobre letra të rënd, ose mundën e me bo, mundën e me bo qëta, me bo të eqin, e kumë shpegu, pra kjo është Paintbrush Top Switch, ku prej të eqit, me ndru më 5 shpret. Që kjo është ideja e Paintbrush-it, për qëta është kina me përdor për 4x4. Qa kine me bo? është kine me i marrë këto 4 letra që kanë mundru në fund, kine me lonë njonën letër në fund, edhe face up, që përbjen të naltë. Edhe që ka bëjën e masë shumë të e këthej ka spektatori pikën, që aj me pa pikën me mirajra, edhe me i pasë edhe 4 letra, 3 letra tjera, që une e lo zemrën, detininën, edhe diamantin për të trijat mrapsht, pra këmë kom fleta mrapsht, pra fleta të nalë, face up,
edhe me u kona dhe letra tjera që është këto pra zemra, detirina dhe diamante. Qëta shiri keni 4 pikat gati që kanë mundru në fund, edhe ju vin pra 3 letrat këto 4 që kanë mundru tash, që keni me pas njëtë në renditje pra tenal tash. Tash diamante, detirina, zemra edhe fleta. Unë e maj që të radhitje, përshkak që kur ndrojnë vend për vend. Tash do me thonë taman që ato letra kanë me undru vendet e si cilës kanë me undru. Besoj që po më kuptoni që po do me thonë. Se taman kur ndrojnë tash e keni këto zemrën, këto fletën, kur ndrojnë taman ndrojnë pika zemrën me pikën fletë. Taman shenjat e njëta ndrojnë. Për që ato që ta dëni me bo, radhitjen edhe njëherë që qësh është, përja u shpegaj edhe njëherë radhitjen, që ku është pika fletë mrapsht, këto pika zemër, këto është pika detelin, pika diamant, masin qika diamant, qika detelin, qika zemër, edhe qika fletë, maje, përbjen maje para është qika fletë. Edhe një tin sen, edhe një sen qëtu, dërën me ditë me bo një ndarje me gjështë vogël. One ka njerë që a bëjsham në fillim është të mënojsha me i numru 8 letra me gjështë vogël. Që është ko gjabë shtirë, veca i numrova 8 letra me gjështë vogël, pra pinky count, po mundeni edhe me i qitë para kohë, pra para kohë me gjejtë këta, me qitë këta edhe me jabodikun aje, këshyre që trek, ose me gjiru që trek, po është shumë punë, për që ata one që a umbosht, ja ku mjetë një tip para kohë, që cenë që a umbosht, a pëshini këtë të kusht pika fletë, që të e ku mbo një sen është e ku mështramu pikën fletë, op, e drila kamerën pak, po e ku mështramu pikën fletë, që shto, për anash e ku mështramu. A pëshijet e shtramume? E se i që po. Edhe që gjë që a ku me mbosht, ku me ma jep një break para kohë, që shtash ku li qec letra për mi, për përpara nuk vrejet breako, se dhe mani është të ngu shumë ja, a për mrapa që ku i keni breakon mërë gati, qëtash vish kure ngrenin që atë ven, i keni gati pra do me thonë gishtin e vogën me qit. Edhe mundin me majt letrat me njerë me nëzirë për i paketimit, edhe me njerë me ngrej letrat e posht, qëto që janë qëto vish ngrenim të posht, edhe që ku i keni gati breakon. Pra që kjo është e bëni ndarin me njerë, edhe qëtash jeni gati me botrikon. Qysh është me botrikon? Shpërndani 4 letrat e para, rrëni mos shpërndani shumë se që ku i kena këto pikën fletë mrapsht, pra mënoni me i shpërnda veç 4 letrat e para, rotullani këto 4 letra dhe tregoni. Është diamante dhe tash kur i kapni, do këtu se po i kapni veç këto të 4 tatë, po në fakt ju keni me i kap 8, keni me i kap 8 letra, pra 4 qikat dhe 4 pikat. Edhe kur i rotullani, rotullaj e një sa ma është ka vërder, dyqysh, që më u pa që keni 4 letra me qika. Edhe, tash kur i kapni, kapni 8-4 tatë, po për mrapa shirë, do me thonë që ka ma shumë, po për para, ku shre spektatori, një e mani me gishta për zgjoni, që nuk e shenë i trashtësin, nuk shirë trashtësia e madhe. Edhe që tash i numrani një ka një, është diamante, që mundeni me bo qitë sen, po mës li vritni shumë se me pa për ana shiet që është shumë trash. Për që ata veç të regoni, është diamante, detelina, zemra, edhe fleta edhe që të ukry tash. Tash ju nkry që dorë i keni 5 letra. Pra i keni që i kën flet me 4 pikat. Edhe 4 pikat i keni do me thonë krejnë mrapsh përpos kësaj pikës flet që i keni mrapsh. Edhe këtu tash krejt që ka bëni, është veç keni me bo një paintbrush color change, që në slow motion që a vëndodhë është, kjo është ka del, kjo e në kanë gjithët, edhe jeni ka e fërkoni këto, që shytash, i keni pra 4 letrat këto. Edhe këto tash, i keni 4 letrat që mundeni me urujt ka dalë-dale me i shpërnda, ose nëse i keni letrat ma në gjitë në me zveti, më nërmi i shpërnda me njëherë, edhe që ku i keni gati, po krej që keni bosht paintbrush color change, që linkën në description e keni, po nalë në qëto se bëllim ka shpjegoj rrëth trikët, ku më kom videoja e gati pak, po masane që më nërmi bosht me i marrë një, 2, 3, 4, me i shpërnda kështo,
ose shpëndajni mrapsht, kështu të regojni krejt, po rrujoni mos shpëndajni ma shumë për shkak se këto i keni qikën plet, edhe këto i keni 3 letra tjera që kanë mrapsht. Që qëtash me bo me e të regu që ta shijet krejt. Për që ato rrujoni mos shpëndajni qëtë shumë, për shkak se shijet që i keni pra 3 qika tjera, e që jo me njerë ja uzbulon trikon. Për që ato rrujoni, shpëndajni veç pak, apëshe, me njerë vret. Për që ato, mas mirë di që është maja një dorën shtrëngushëm, maja një letrat shtrëngushëm edhe shpëndani 1, 2, 3, 4. Edhe që, u kry, i keni numru, i tregoni, rotulloni, edhe u kry. Leni letrat u kry. Edhe që kjo është fundi i trikot. Pra që kjo është triko bazik, që e kumenu do me thonë, edhe është një mënyre letë për me undru 4 letra në 4 letra tjera. Për që ato, që kjo është ideja bazike e trikot. Për shpresoj se i keni kuptu, për me mësu paintbrush color change, pra që shme bo qatë color change që i mundën i me e ndru për shambull... A përshen e deterinën qëtë? Qëre? Ronë diamant. Që kjo është një trik i shpejt. Qëre, që kjo është paintbrush color change, shkën e në description për me mësu, edhe për masanej këthoni këto, mësejni teknikat bazë që ti triko, edhe masanej mësejni trikon. Pra që ta është vazhdojna një den tjetër. Që një ide që është shumë e thjesht, po është edhe maj mirë se mundeni me u lidh me spektator ma mirë, me pas një prezentim ma të mirë që është prezentimi i pokerit. Shumë njerëz në gjerën pokerin, për që ato jo me njerë mundeni me lidh dhe e një pokerin, po okej, që mundesh me i prej 4 letra qëtë. Ajde, edhe qëtë që a keni me bosh, qëta që keni pregaditjen, pra 3 pika nalt, bashkë me pika më fletë mrapa, që është mrapsht, edhe do me thonë jeni kajmoni me gjështë vogël, edhe ideja është që spektatori me i prek 4 letra, po mundeni me bo blok për shof, që me i shty qëto 4 letra dhe para me i shty si blok, pra veç shty një ma shumë, ose nëse tutën e qatë shumë, mundeni me i shpëndo, edhe si të mërinit e fundi, nalëni. Si qëto i keni ta shduqe me letër mrapsht. Edhe mundeni me i thonë prek një letër, ata e nëzirë një letër qëto. Nëzirë edhe qëto një letër, ata e nëzirë një qëto. Nëzirë qëto një letër, ajta ata e nëzirë një qëto. Nëzirë qëto ka fillimi një letër, okej. Okay. Edhe mosu të tëtë një që kanë me e qelë që pjesë, që mundeni me i thonë, një psikologi është qëto, është që mundeni me i thonë, prek e qëto një letër, edhe kur bëni me dur që nej, spektatori ku me shku që ato me zxedhë. Êshtë një sem psikologik që nuk e di pse funksionon, po funksionon, që kur ja bëni me dorë që shto, ata shkojnë që ato edhe e marrin një letër. Ja bëni këto me dorë, ata e marrin edhe një. Këto me dorë, ata e marrin edhe një. Edhe bëni këto me dorë, që mos shkoni me jabu, që to mere një. Po që to, edhe ata e marrin. Edhe pra i marrin 4 letra, edhe i këtheni këto, kur i merrni këtu këto letra tjera, bashkojni, bëni ngrejni letrat këtu ku është ndarja, me gjështë vogël, edhe i keni gati, pra të me thonë ndarja me gjështë vogël, për deri sa ja bëni atyne, qërën e që a keni prej, kjo keni prej këtu 4 letra, apo? A i dini paka shumë që ka keni prej? Ata nuk e din, ju keni me i marrë këtu 4 letra, keni me thonë qërë e që a keni marrë? E keni marrë 4-shin, që nuk është letre keqë, që tash keni me i kap 8-at, 8 letra keni me i kap, me thonë, ke keni marrë 4-shin, Gjokerin, 10-shin edhe 2-shin, që nuk është keqë, nuk është keqë, edhe që të rruje një pra do me thonë të rashësi, i thuni nuk ka keqë, pa di qka është të në ma mirë, nëse kështë të lujtë po kërë, edhe në si magjistarja kësha ndrejsh dore me një herë, edhe bëni paintbrush color change, edhe bëni ndrimin, shpëndani një ka një, edhe që kjo është një ide, edhe mundin me jaljep, këto, me i shpënda krejt, edhe me pa kry krejt triko. Këto letra i ekini, pra mos i tregoni që ka ma shumë, edhe që kjo ke përfundimi i trikot, edhe ata e shojnë që 4 letra që ata i që i kanë gjithë, ju mbo pra 4 pikat. Që kjo është një ide e thjesht, po që është një ide e këta për me abo, do me thonë që di triko. Ideja është, pra 4 letra mundrum 4 letra tjera. Mune një që tash përdorin një imaginatën i juvë, ndroni gjithë shka, që kjo nuk është e jamja, po është i juvja që tash. Jo mësova teknika bazë që shështë, qëta shveç li opononi edhe bëjni një trik sa më të mirë. Qëkjo është do me thonë triku, qëkjo është Acro Aces, po me thonë më qitë emër, se s'po më doket më i mirë, edhe qëkjo është do me thonë triku, qëkjo është ideja që më karon me në autobus, edhe qëto tash është diskutime me juve,
ku ju bin men juve ide të trikave, nëse ju bjen men a ide e re për na i trik ose na i prezentim, ku ju bin men qëto ide? Përgjigja jem, bin men pra në autobus. Gjith, shumica e trikave që a i ku menu, më karon men autobus. Splashin, autobus. Pra tjetra, cëla u konë based në autobus. Më karon men triku me kuti që e kumë bëndë të zë gjevajës, më karon men kërë të shku në hotel pra mas qërik finalës. Do me thonë njerë ju më konë qërik finalë, kryta qërik finalën, të shku në hotel, më karon men ideja e kutis. Masani, që nga ideja tjera, edhe që kjo u konë pra njona për ideve. Sajrë u thëjsh apra me autobus Mitrovic Prishtinë ose diqka, ose sa më konë studime, më karon men pra na ide se bajat. Tri senet që i mojt gjithë me vete, janë telefonin, dëgjojësit, edhe letrat. Edhe në qatë kohë gjithë i bion dëgjojësit, ngoj pak muzik, edhe me letra me në ideja treja. Edhe pro dhe me thonë që kemë karon men të shku për fush Kosovë, pra më karon men në qatë kohë, edhe më ranë men që kërë ide që mëna me ndru këtë letra në këtë letra tjera. Edhe që kjo konë paka shumë ideja, që këmë dash me ja u shpegu juve, edhe pak me uni interesant, që është mundemi jo me ndru një letër tjetër, po 4 letra në 4 letra tjera, që kjo është edhe ma shumë edhe ma mirë. Për shëta, për shpresoj se ju ka pëlqy, për shpresoj se edhe ideja ju ka pëlqy edhe keni me përdore edhe vetë mënyrën ma të mirë. Dërgom një pranaj video se diçka që keni bashkë përdo me i pa, bëm një tag në për video të juve, nëse jeni në grupin diskuto ma gji bashkë përdo me i pa që të sene, që kjo është, shihemi pra deri në javën tjetër me trika dhe shpjegime të reja. Like nëse nuk e keni bë, edhe subscribe për me pa edhe ma shumë se kam me bë qëtash shumë trika dhe shumë shpjegime. Që kjo është, shihemi deri në javën tjetër me trika dhe shpjegime të reja. Peace!